Limi zgjohet herët në mëngjes, ende i përgjumur, dhe ngrihet ngadalë nga krevati. Atmosfera në shtëpi është e qetë, shumica e banorëve janë ende në gjumë dhe dritat janë të zbehta. Ai shkon drejt banjos pa thënë asnjë fjalë, me një fytyrë serioze dhe mendime të dukshme në kohë. Hap rubinetin, merr furçën e dhëmbëve dhe fillon t'i lajë dhëmbët në heshtje, duke parë veten në pasqyrë, sikur po mundohet të rregullojë jo vetëm pamjen, por edhe mendimet e tij. Në atë moment, në banjo hyn Alba. Ajo afrohet ngadalë, sikur të mos donte të bënte zhurmë, dhe qëndron pak më larg. Mes tyre krijohet një heshtje e rëndë. Limi e sheh Albën përmes pasqyrës, por nuk i flet fare. Nuk ka përshëndetje, nuk ka buzëqeshje, asnjë shenjë komunikimi. Ai vazhdon të lajë dhëmbët, duke u sjellë sikur ajo nuk ndodhet aty. Nga ana tjetër, Alba duket e ndikuar nga kjo situatë, fytyra e saj tregon siklet dhe mërzitje, por edhe ajo zgjedh të mos flasë. Si duket, mes tyre ka një histori të kaluar. Alba ka qenë ish e dashura e Limit dhe ky takim i heshtur në banjo e bën situatën edhe më të ndjeshme. Të dy e dinë se çfarë kanë kaluar bashkë, por asnjëri nuk guxon ta thyej akullin. Heshtja flet më shumë se fjalët dhe tensioni ndihet në ajër. Limi përfundon së larë dhëmbët, shpëlan fytyrën dhe merr peshirin, sërish pa e parë drejt për drejt Albën. Alba e shikon me vëmendje, sikur pret një reagim, një fjalë të vetme, por ajo nuk vjen. Ajo qëndron aty për disa sekonda, pastaj kthen kokën nga ana tjetër. Duket qartë se kjo situatë e prek emocionalisht, por përpiqet ta mbajë veten. Limi, pa thënë asgjë, del nga banjo dhe largohet, duke lënë pas një moment të ftohtë dhe të papërfunduar. Ky takim i shkurtër, por i ngarkuar emocionalisht, tregon se marrëdhënia mes Limit dhe Albës ende ka plagë të hapura. Edhe pse nuk u tha asnjë fjalë, gjithçka u kuptua përmes shikimeve të shmangura dhe heshtjes së gjallë. Banjoja u bë dëshmitare në një histori të vjetër, që ende duket se i ndjek të dy brenda shtëpisë.